Zëmër, një shala s'ke fjetur dhe për më të gjonë. E di që në shpiverën e pim bashk, po, sot për pim me ganin. Më duke se dhe njërë tjetër e kam pim me ganin për pak, ti e di. Me zi pres, po, kam, prit e di që këtëm, se kam shumë rruga akoma. E para njërë me zi pres të të takoj, edhe dyta me zi pres që të pim një gotë verë bashk. Gjalla nga bën në një surpriz shumë ke secret roomi. Puthi bebat, një dua shumë. Po përpishem që të bëj ato që ka marrë për si për të bëj. Të sfidoj veten time në këtë pjesën e acarimit, agravimet, sepse për artikulime dhe për argumenti i di që unë i kam. Fire, fare.